Une me qeverinë edhe me shtetin dyqysh sukur mos më morë vesh na shqip me këto punë. Po ne kisha thutë edhe një që kur do të vinë ata te une, une besoj që tani mos do të mira me asport heq. Se cili djoli ai ko që me ditë ku e kam venin, ku e kam kryt, banesën, që ai Ministria e Ambientit dhe gjithat e lusë Ministrinë e Ambientit që në të ketë konsiderot, asë se dinë cilën zyre, jo shko konjë, tani cukur ai topin, kur luin futbol, po është e naltë. Nacionali në fund të korrikut ka qenë prezente në familjen Osmani në Reçak të Shtimës, ku nga ofër ka dëzhuar hallin e tyre që kanë tash 24 vite për shpërnsimin e shtëpisë të tyre dhe vendit ku ka ndodhur masakra. Por siç na tregoi Bekim Osmani, pas publikimit të storisë së parë e cila ka pasur pak efekt, kanë filluar procedurat për shpërnsimin por vetëm të shtëpisë të një pjese të oborrit. Ne do të provojmë të kontaktojmë edhe institucionet përgjegjëse, por fillimisht ndiqni rrëfimin e Bekim Osmanit. Kjo punë e këtij vendi është dashur të marrë moti. Une me qeverinë edhe me shtetin dyqysh sukur mos më morë vesh na shqip me këto punë. Mas publikimin historisë ka ndodhë që zyret për shpronësime edhe këto për monumente sen edhe shkova atje edhe më thanë që qështu dhe me pak si me keqardhje apo hiq pak keqardhje që ka ndodhë kjo edhe do të amorëm tash si urgjente këtë punën ku ka të jetu familja Osmani, apo kuptan. E kanë edhe e kanë marrë vetëm urgjent të shpronësimin, vetëm temelat edhe qitë pjesë që të qitë jo burri. Ky vend është ofër një e këtër që komu shpronësu. Po kjo pjesa që dohet kjo ku draktun, të fiki është mi gjem, Sadik Osmani është i masakru në ndjeri baba prindin këtë vend. Ata e në konë dy vlasni. Ta qështë dohet në gjitha familjet, është dohet kjo prunë kështu përgjyst, para luftë është fjolla. Kjo pjesa e të fiki Osmani të migjës, ka kanë hecë këta gjurëm të tyne ta, që në konë të thynë, të naonë të me brinje me kejtë dhe në gjitë të inaltë, ati kanë thonë shkojnë se ju pretë u që këja atje demek. Edhe që ato gjurëm të tyne ka e njësa nej tash, historia du të me fulë për ato, ka e në shkua ta gjenë, edhe të e në shkua të inventin ma kritikë që honë, ma barbore të Serbijës që e boni këtë akt. Edhe tash, erdhen ta përmbrojtjen e monumenteve, qysh kum cek edhe maherat janë nesër në shkollëve, i marrun shkollët me ato, me drita, me ndriqem, me këto mure mbrojtëse gjithën për qeverisë të që në marru për shtetit. Edhe erdhen për fundim që më shpronësu këj venë. Edhe erdhen këta gjeodezis të ministrisë, shteti ka prunë këta, unë si kumë prunë. Edhe erdhen me ato farë aparatat sanët edhe e qëtën pika, të rrethë rrethë ka i kjem na si familje Osmanit gjithat. Edhe i krytëm në procedurat në komunë këtu me këta gjeodetun, edhe u do. Te fikit i këta kënë shkollë kjo pjesak ne i këton, djemve të sadikit kjo pjesak ne, edhe i dajtëm ato për si unë që shkujnë, edhe prit tani se po bëhët diqka. Këto dokumenta, ata i kanë reqë, unë i si këmë reqë. Ta shtuin për shemull vetëm emergjente për bjenë që kje puna që soj shpije. 24 vjetë, mënyrë emergjente nuk mund me konë. Oshë problemi që së më prejë së ma shumë. Po ne i kësha thutë dhe një që kur do të vinë ata te une, une besoj që tani mos do të mirëna me asë për të heqë. Serëzisht po flasë, do të mirëna. Kërkoj për gjithve që ta morin me një serëzitet matë madhë. Fjollë miradije i mirosë o dush. Këna me bo, i nikon, si nikon, po është problemi që ta është mija në kanë bo. Djoli më ka bo 23 vjetë, vojza në fakultetet sene, se cili djoli a i ko që me ditë ku e kam venin, ku e kam kryt, banesën, apo diçka të bajnë me këtë ven. Nuk mi me nejtë ashtë 23 vjetë djoli me metë, me vjerë në këtë ven, këtu shka do të bojnë, me bobën a kur do t'i hjekin. Kjo pisa është të burë i këtu, i familjes që edhe kjo rruga edhe gjithat janë progën e familjes Osmani. Po këtë pjesë të kanë rafshu ata ministria kush ka punu ato firmat, edhe kanë bo një farë parkingi për momentin përkosisht tu, për më orë vizitorë 2-3 kjere këtë. Po kur të vinë shumë vizitorë, mirë se vinë ata, edhe bonë 5-6 kjere këtu aski kodelas qysh parku është, para shtëpijës. Po ata prapë mirë se vinë për me bo një vizitë edhe më në respektu. Kjo pjesë që tu kush jetë gjysa e këti moli e këti livodhe, është pjesë të fikë Osmanit. Tash kjo zotria që që ceka me herat ka posë me bo një shpi për djollë veti sanë edhe ato rronë pusht, po tash du të mi kalzu opinionit dhe këtyne shtetit qeverijës që kjo ven mo nuk mund me koni juni që është fridzujna. Edhe faktikisht ata tash du të më në përgjish neve qaj Ministria e Ambientit dhe gjithat e lusë Ministrinë e Ambientit që në të ketë konsiderot për këto familje që ka dhonë munin për këtë ven që në të janë pak matë respektushme. Edhe në të vini i ju bëj ftes, që në të vinë të na atakojmë hollin bashkë me ta për shfarë arsyje, për në bojnë kësi farë manipulime pa lidhje që 24 vite. Kjo shpija em është maru mas lufte këto. Edhe është problemi që kjo është në plan për mu prish, mu rënu. Edhe këtu kanë mu resane edhe mu bo një parking ma i gjonë edhe me posë vizitorët ku me orë me parku kjerin ma mire sana. Për të arsyje kjo shpija em... Për një zgjidhje pa tjetër. Ose me bo shtëpija ju shtu, ose...
Po, une tash po vjen dimri ku mos çef me marrë ndonjë garosh për kerran e diçka shka me investu këtu. Kur her pas herë dihet që bën aki, po këta se këta pritin 24 vjet edhe 24 kanë me shkuën se shkuin me qisi. Po jam hall edhe me familjen tëm, edhe me nonën, edhe me gjithë këta, edhe pak kanë ish tash edhe me tension, nuk jam mirë edhe po duhet me shkuën ta atje, as se din se në zyre jo shko konjer tani sugar ai topin kur luajn futboll poshtë në alt. A ndodhë në për përvjetore, në për gjona tila me orta të partë e shtetit? Beso asë një herë nuk jem dollë, o dollë burimi e këta kanë vizitu, do të kje me lotë krokodili, do të kojnë edhe në të kuptimi për shembol qilim të modhe, si të kujet 15 janore, po që do të Kosovë që është, si të hecit si anaj, thypin apër kjerët mira, mo, bjen po është kje puna ju, so kojmë në fardhim të kjem. Me qenë se në rëfimin e Zotit Bekim Osmani u përmende dhe Zotit Bislim Zogaj, ish drejtori i agjencisë për menaxhimin e monumenteve dhe komplekseve memoriale, na do të thrasim në telefon dhe të marrim një përgjigje prej anës të tij se çka ka ndodhur, edhe a është në dieni për këtu se çka i tha. Alo, përshëndetje. Ja? Përshëndetje. Zoti Zogaj, si je? Jam Leonora prej Nacionales. A je mira, e lullë, më sot për ngaj? Jo, vishonda, pa fërgjë. Zoti Zogaj, unë momentalisht jam në familjen e Zotit Bekim Osmani, të kjo pjesa ku ka ndodhë masakra e Çakut, po besoj që pëdini, pëndjini. Edhe ne e morëm në një rëfim të Zotit Bekim Osmani, ku ndër të tjera shajna njëftoj për problematikat lidhur me shpërnsimin e shtëpisë dhe vendit e prunës pra, shkollëve ku të ngjisin nalt tek ku ka vendi ku ka ndodhur masakra edhe ndër të tjera asha ju përmendi edhe juve. Edhe unë kisha dashur të marr edhe një rrëfim prej anës tonë, një prononcim paktën për kohën sa ka qenë drejtor, a kimë na thon diçka? Realisht nuk po e din çfarë kontekst na ka përmend Bekimi, po ajo që mund t'ju them unë është se në vitin e kaluar dikon qershor korrekt e kemi kry elaboratin për shpërndarjen të asaj prurën se domosdoshmërisht është e nevojshme që të bëhet shpërnsimi i shtëpisë sepse duhet të realizohet një projekt që parashihet të bëhet konservimi i asaj shtëpie dhe Bekimi ka qenë i arsyeshëm se nuk ka ku të jetojmë. Dhe ka kërkuar shpërnsimin. Ne si agjenci në atë kohë kemi bërë të pamundën që të fillojmë shpërnsimin sa më parë. E kemi bërë elaboratin për shpërnsim, atë elaborat e kemi dërguar edhe në kataster, domethënë katastra të agjencisë katastrale të Kosovës, ku është pajtuar agjencia që domethënë gjithçka në rregull sa i përket elaboratit. Pastaj kemi dërguar elaboratin në Ministrinë e Infrastrukturës së Ambientit, e cila ka pastaj obligim për ta dërguar në qeveri për të shkuar më të tjerë. Por fatkeqësisht që nga ajo kohë, ajo kërkesa jonë ka mbetë. Ne si agjenci në atë kohë e kemi bërë zotimin e mjeteve që të jenë mjetet e siguruar për shpërndarje, por kërkesa e agjencisë ka mbetë Ministrisë të Ambientit dhe kështu që domethënë në farforme pjesë e fajit ka qenë Ministria e Ambientit që nuk e ka qenë më të tjerë ose nuk ka proceduar më të tjerë. Pas ke siguruar për familjen edhe para për me i bë vend tjetër ku për me jetu apo? Po, realisht. E ku janë sot ato parë zoti Bislimi? Po, realisht vitin e kaluar ka shkuar suficient. Fatkeqësisht ka shkuar suficient sepse ne kemi zotuar të mjetet për ta kompenzuar shtëpinë edhe atë pjesë, po pasi që procedura më atë gjë nuk ka shkuar, ato mjete pastaj s'kemi pas mundësi të dedikojmë për një projekt tjetër dhe ka shkuar suficient që ju kanë kthyer qeverisë. Ju kanë kthyer qeverisë. Zoti Zogaj, edhe ju keni pas në plan që të shpërndarohet vetëm shtëpia, jo i gjithë vendi, edhe pjesa e shkollëve. Po këta pjesa e laboratorit ka shumë para pjesë me shpërndarje. Domethënë diku afro 1 hektar. Me saksi nuk më me thonë, por janë dokumentet në agjensi që është bërë elaborati, elaborati është dërgu Ministrisë së Ambientit për... Edhe aty ka mbetë. Zoti Zogaj, faleminderit shumë për përgjigje. Faleminderit juve. U përmend edhe Ministria e Ambientit nga Zoti Zogaj, pra ai tha që kërkesën për shpërndarje për këtë shtëpi e për këtë vend e ka dërguar në Ministrinë e Ambientit për që aty ka mbetë. Ne do të provojmë që të marrim në telefon Zotin Hysen Durmishi, edhe po shpresojmë që të marrim një përgjigje nga ana e tij se çka ka ndodhur me kërkesën e Agjencisë për Menaxhimin e Monumenteve. Si zë
vendës minister, po besoj që e udhës dhe të ishte me pas një përgjigje. Herën e barë nuk ma hapi telefoni, po shpresoj që herën e dytë. Zoti Zoka e na tha që edhe mjetet janë siguru pra për këtë familje, për që pasi s'ka pas përgjigje prej Ministrisë së Ambientit, ato mjetet, ato para ju kanë kthy përsëri qeverisë. Numrin që kemi pirur, për momentin nuk është në dispozicion. Ju lutemi, provoni më vonë. Zoti Durmishi e ndali telefonin krejt, po shpresoj që ka me pa këtë video, edhe me pas një përgjigje pas 24 vjetësh për këtë familje, edhe ta din kjo familje se si çka me bë.